si 52% të preferuarin e shqiptarëve për të qenë kryeministër. Kompania në fjalë është po e njëjta që nxori Partinë Demokratike me diferencë mbi 16 pikë mbi PS-n para zgjedhjeve të vitit 2017, zgjedhje që Partia Demokratike në fakt i humbi thellë dhe më pas pretendoi se ju votën nga socialistët. Nëse i beson sondazhit, atëherë Partia Socialiste duhet i ketë vjedhur PD-s rreth 30% të votave, nisur dhe nga diferenca e thellë zyrtare e rezultatit me mbi 10% më shumë se sa demokratët. Por po në të njëjtën mbrëmje të sondazhit, një eksponente e njohur e LSI-s, Silva Caka, në një ekran tjetër televiziv, foli pak më ndryshe se sa liderët e tjerë të partisë së saj. Ajo tha se çdo parti futet në garë për të fituar dhe nëse zoti Basha fiton më shumë vota, le ajo të kuptohet ta gëzoj postin e kryeministrit. Por çdo sondazh në botë tregon fakt se që Lulzim Basha të fitojë zgjedhjet dhe të bëhet kryeministër i duhen patjetër votat e LSI-s dhe të çdo partie tjetër në koalicion. Dhe sot jo çdo parti në koalicion me PD-n është e kënaqur me Bashën. Ose e thënë ndryshe, 52% që i kanë nxjerrë sondazhi, Basha ende nuk e ka arritur akoma brenda koalicionit të tij. Sigurisht që Monika Kuremati ka mbajtur një qëndrim tjetër. Ajo në këtë emision, por dhe publikisht, ka deklaruar se nuk ka ambicie për poste dhe se Lulzim Basha mbetet kandidati kryesor i opozitës për kryeministër, çka e konfirmoi dhe sot live për News 24 nga Fieri. Ndërkohë, LSI dukshëm është vënë nën presionin e dy partive të mëdha, të Partisë Socialiste, por dhe të PD-s, të cilat diku me dashje, diku pa dashje, edhe për shkak të sistemit të ri zgjedhor, kërkojnë secila votat e veta më shumë. PD-ja, shumë votat të cilës thuhet se shkuan drejt LSI-s në vitin 2017. Lëvizja Socialiste për Integrim është parti e mbijetesës, ajo ka fituar përmbi pritshmëritë tona dhe parashikimet e të gjitha sondazheve. Por a janë këto reagimet fundit sinjale se LSI-ja po ja arrit Lulzim Bashës faturën e fitores ende pa filluar loja? Për këtë do të flasim sonte. Sigle. Mirë se vini në Real Story, urojmë se ardhën në program zonjës Klajda Gjosha, mbrëma Klajda, kryetare e Forumit Gruas së LSI-s dhe një nga drejtueset e partisë. Faleminderit që jemi në sonde. Me ne është dhe Aristir Lumezi, zëvendës kryetaktor i gazetës më të madhe Mend Panorama. Mbrëma Aristir. Mbrëma. Gjithashtu dhe miku im dhe i programit Perend Dreci Aristi i njohur. Faleminderit Perend që jemi sërish së bashku dhe këtë javë. Klajda, në klim interesante mbrëm, një sondazh që nxjerr Bashën, një farë mënyre themi broritje nga Partia Demokratike etj, por nga ana tjetër një eksponente juaj e cila sot e ka korrigjuar disi qëndrimin e saj, zonja Caka, foli pak, le të themi, la të kuptohet që në fundit në garë secili futet për të fituar votat e tij dhe kush të fitojë më shumë, ai le të shpallet kryeministër. Plus dhe fakti që LSI-ja pra zyrtare, apo që do dalit me një listë sajnë kandidatësh për deputet. Si është klima midis dy forcave kryesore të koalicionit opozitar, pasi shpeshherë dikush mund të akuzojë që e bëjmë dhe me dashje dhe që qëllimisht, por ne duam të kuptojmë, shpeshherë duket sikur klima është pozitive, por ama kur vjen puna tek llogaritë elektorale, secili shikon themi sapin e vet. Është një klimë ka qenë gjithmonë pozitive. Sidomos në këto vitet e fundit, ku opozita ka qenë shumë e bashkuar për shumë prioritete të cilat ne kemi pasur dhe i kemi ndarë së bashku dhe kuptohet një nga prioritetet kryesore edhe të këtyre zgjedhjeve është largimi i Edi Ramës, ndryshimi i sistemit rrënjësisht, do thoja unë, sepse realisht ka një nevojë të jashtëzakonshme sot për një ndryshim themeltar dhe për të ndërtuar një shtet që i shërben të gjithëve pavarësisht se kë besojnë qytetarët për të dhënë votën. Besoj që kjo është shumë e rëndësishme. Kemi nevojë për një kryeministër që unifikon të gjithë, nga veriu në jug, pavarësisht ngjyrave politike. Bashkëpunimi është i jashtëzakonshëm, sidomos në këto momente, më shumë të fokusuar dhe te programi, sepse realisht nëse do të shkojmë drejt një bashkëqeverisje e nesër, kuptohet që është shumë e rëndësishme
pikat tona kryesore, alternativa e opozitës, ajo çka ne do t'i ofrojmë qytetarëve shqiptar. Pastaj, për llogaritjet që bëhen brenda partive politike, patjetër që gara i takon gjithë secilit për të maksimizuar votën. Dhe kur je pjesë e garës, kuptohet që do të bëhen mirë llogarit për gjithë secilën parti, pavarësisht se në fund fare bashkimi votës besoj që do të jetë fituese dhe do të jetë në krah të opozitës vonë. Aristir, ti si ke parë, me që ti je i fokusuar te politika në funksionin tënd si zëvendës redaktor i Panoramës, si ke parë këto, sidomos ajo mua më bëri përshtypje për shkakun që ndërkohë një sondazh në fitues Basha ndërkohë një drejtuese e partisë apo një ish deputet e partisë kryesore Aleade thotë ok, që të bësh kryeministër duhet fitosh votat. Por gjithë e dinë që jo vetëm Basha, po as Rama su bë kryeministër në 2013 pa votat e LSI-s. Më kujton pak periudhën e prill-maj të 2017-s. Një lloj hezitimi i gjatë i LSI-s për të futur në një koalicion për të bashkëpunuar edhe në fund pastaj patëm ato zgjidhjet që të gjithë i dimë. Një lloj kalkulimi, mbyllje brenda vetes, jo të hapur shumë në bashkëpunim me pjesën tjetër të opozitës, Partinë Demokratike, po dhe partitë e tjera. Me sa duket LSI-ja llogarit që ka potencial ende për të dalë vetme dhe për të dominuar në fund, pa në një pendes për të qenë një faktor ndoshta prap ai kingmakeri pas zgjedhjeve, pas 25 prillit. Besoj ky është kalkulimi që bëhet. Ndreca është kalkulim apo është kalkulim me detyrim, sipas jush? Unë e shoh kështu si zgjidhje pragmatiste, madje unë e shoh si një element që e vën pozitë vështirë opozitën për të fituar zgjedhjet. Pasi gjykoj që opozita nuk duhet ketë shqetësim se çfarë do ndodhë mbas zgjedhjeve në këtë moment. Shqetësimi kryesor i saj duhet të jetë bashkimi për të sjellë ndryshim. Dhe llogaritë bëhen gjithmonë, llogaritë po e kam fjalën për ndarjen e pushtetit. Pra bëhet vetëm mbas të forcës elektorale që secila nga partitë politike merr mbas zgjedhjeve. Duket qartë që ka një po them një shqetësim midis aktorëve të vegjël apo të mesëm siç është LSI-ja në opozitë se si do shkojnë ndarja e pushtetit akoma pa marrë atë. Ndërkohë që duhet shqetësohet, shqetësimi kryesor është bashkimi, krijimi një fryme, krijimi një programi shumë konkret dhe shumë të prekshëm dhe të ndryshëm për të kryer frymë ndryshim pra rotacionin, sepse nuk e shoh këtë, pra shoh llogari pragmatiste, ndërkohë që ata se kanë pushtetin e ka dikush tjetër. Dhe unë gjykoj, kam thënë disa herë në program televiziv, gjykoj që gjëja kryesore që duhet sjell rotacionin është fryma opozitare. Pra frymë që nuk e gjej gjikundi, dhe nuk e shoh, nuk e ndjej, pra as si qytetar, po e besoj është ndjeshmëria e qytetarëve të tjerë. Frymë cilin opozita nuk ka arritur ta krijojë akoma. Nuk di se kur do mund ta bëjë këtë gjë, sepse nuk është se ka ngel shumë ditë nga zgjedhjet, por fryma opozitare nuk ndjehet për të bërë rotacion. Pra që të bësh rotacion duhet e frymë e fortë opozitare, e cila i krijon bindjen qytetarëve që ndryshojnë ato që ka pushtetin. Kjo diskutim, madje në shumë debate, pra më ha një kohë e madhe televizive në debate publike, mbi se çfarë do bëjë opozita, si do dalë opozita, si do bëjë, do jetë bashkë, do jetë veç, do jetë një listë, do jetë një s'ka dhe fare se u vurë për fakt të këtyre një sistemi zgjedhor që temi ata nuk e sistemi zgjedhor është i njëjtë për gjithë. As nuk u pyetën, as nuk u votuan. Është i njëjtë për gjithë në sistemin zgjedhor. Dhe fakti që harxhohet pjesa më e madhe e kohës televizive me çfarë po ndodh në opozitë, si po shkon taktikisht opozita në zgjedhje, tregon që opozita është akoma e paqartë. Sepse nëse zgjedhjet shkojnë në zgjidhje taktike, sigurisht do i fitojë zgjedhjet pushtetit. Pra se pushteti ka gjithë instrumentat për të mbyllur diferencën taktike. Opozita fiton zgjedhjet vetëm me frymë. Pra nëse krijon frymë, krijon fest madh votash, të cilat e bëjnë pavlefshme taktikën, atëherë po mund krijohet rotacion. Gjithmonë pushtetet e kanë të mundur se kanë gjithë instrumentat në dorë dhe mundësitë
për të mbyllur zgjidhje taktike. Pra për të nisur, Zaloshin e thot gjithmonë pushteti e nis me 2-3% para. Ai që është partia që është pushtet gara. Absolutisht. Absolutisht që po, sepse e parë dhe kryesore është i provuar. Pra ka në dorë pushtetin, kuptimin e ka në dorë punën, është një organizatë e provuar tashmë, plus që ka dhe instrumentet të tjerë që i ofron pushteti, të cilat nëse bëhet fjalë për diferencë taktike i mbyll. Nëse bëhet fjalë për frym dhe për revansh. Ky pastaj është politik, monopoli i opozitës. Sigurisht, ajo e bën rotacionin, pra ndryshimin e pushtetit. E bën frym. Tani të dëgjosh përfaqësuesit e Partisë Socialiste të flasin se si mund të marrin pushtetin me këto manovrat taktike. Unë do të dëshiroja të dëgjoja që Partia Socialiste të vinte ndryshe në këto zgjedhje. Të vinte dhe ajo pse jo me frym. Fola për pushtetin. Këto taktikat që përdor zakonisht pushtetin e i di mirë. Kupton sepse normal që kur ke gjithë pushtetin në dorë, i thërret edhe policisë shtetit që të heqi kapelet dhe të mbledhi vota për Partinë Socialiste dhe kuptohet që përdoren të gjitha llojet e taktikës dhe me gjithë pushtetin dhe institucionet që ke në dorë, gjë që në konceptin tim nuk duhet të funksionoj kështu. Në fakt, qytetarët duhet jenë të lirë për të zgjedhur. Po edhe çfarë do lloj taktike tjetër që mund të përdoret në pushtet. Do të ishte mirë që ju të bënit një bilanc një herë në radh parë të asaj çfarë keni bërë në këto 4 vite të qeverisjes tuaj të vetëm. Po në fakt edhe nuk mund të pres shumë, sepse kur vihet në pushtet me timonin, me tepsin dhe pa asnjë lloj premtimi elektoral, pa asnjë lloj programi, është e vështirë të kesh edhe bilanc në fund fare. Ndaj edhe nuk besoj se ju duhet të ktheni shumë syt nga opozita. Opozita e ka frymën, e ka bashkimin. Një pjesë të punës në fakt e ka bërë vetë mazhoranca, por kjo nuk merret absolutisht e mirëqen, sepse ne dim sot që pjesa më e madhe e qytetarëve shqiptar realisht janë të zhgënjur. Ne dim sot që rreth 700.000 shqiptar janë larguar nga vendi dhe fatkeqësisht dhe një numër po aq i madh, ndoshta dhe më i madh, paktën në takimet, sepse për mua sondazhi më i mirë sot nuk është absolutisht të paguash një kompani dhe të bësh sondazhe për të parë se ku jemi, është takosh njerëzit, të takosh qytetarët e thjeshtë, të cilët thonë në 25 prill u bë ndryshimi, ne do të qëndrojmë këtu sepse kemi një shpresë. Nëse jo, në të kundërt, 26 prilli do të na gjejmë me valixhet dhe me familjet tona në Rinas. Gjë e cila është shumë e trisht. Realisht është e trisht. Ndaj dhe sfida jonë dhe puna jonë fakt shkon jo vetëm për të bindur qytetarët, por për t'i sjell atyre shpresën për qëndruar në këtë vend, për t'i dhënë atyre një alternativë bindse që unë jam e bindur sot të gjitha alternativat janë shumë herë më të besueshme, shumë herë më të mira, më me këmbë në tokë në fakt se sa ajo që mund të ofrojë qeveria e cila ka 8 vite sot në pushtet dhe përderisa nuk ka një bilanc, unë nuk pres që t'i kërkoj qytetarëve një mandat të tretë, se për çfarë do t'ja kërkoj. Në fakt, në fjalimin e tij kryeministri para disa kohësh e tha shumë qartë. Mandatin e parë tha punuam për veten, tha, të dytin për njerëzit që kemi, tha oligarkët rreth vetes, të tretin tha e duam për qytetarët. A shkon kjo? Më tha, mund t'i drejtohesh qytetarëve sot pas 8 vitesh raskapitje nga sistemi dhe nga qeverisja të votohet me një mandat të tretë? Unë besoj që jo. Ndaj dhe opozita do t'jetë më e bashkuar se kur, ne kemi dhe një marrëveshje, e cila ka konë fakt që është bërë mes palëve opozitare, ku dihet qartë edhe pikat se ku do t'jetë bashkëpunimi, por edhe fakti që pikërisht ne e dim shumë mirë që do t'jemi bashkë. Opozita do t'jetë e bashkuar deri në fund për të mposhtur një regjim që sot më shumë se kur në fakt i ka marrë frymën qytetarëve shqiptarë. Jo, gjëse për shuar në këtë kuptim e para, unë nuk kem përfaqësuar si Partia Socialiste në këtë tavolinë. Nuk e kam këtë autorizim, se nuk do ishte keq. Nuk është se po i shmakim, por nuk e kam këtë autorizim. Kjo është vërtet, nuk ka ardhur thjesht në telefonata ime, po. Pavarësisht afiliacionit, nuk përjashtoj këtë gjë, por nuk është se unë po përfaqësoj në një zë zyrtar. E dyta, nuk fola për pushtetin, fola për opozitën.
E treta, pikërisht qase që ju keni, jo personalisht, po ajo që ka përfaqësoni, mu më lë të kuptoj që nuk keni të qartë dhe nuk keni me strategjinë fituese. Pra nuk fitohen zgjedhjet duke thyer këmbët e kundërshtarit apo me se Koli e kupton besoj më mirë me strategji të lojës tip Gattuso. Du të kesh në i pirlo në lojë. Pra, ideja është nuk shkot me fyrë... Pra, pas e thyrë në aksion e kundërshtarit, duhet që dhe kundërshun të vëzhdojnë. Nuk shkot me thyë këmbët. Bëhet edhe me ide dhe me alternativë të qartë për të kriju besim këtë qytetarët që ju jeni më të mirë. Sigurisht ka pak nesim për 8 vite qeverisje, ku keni bërë pjesë dhe ju, që ku keni qenë dhe ministre, pra ka pak nesi, ka gjërat pa bëra, ka gjërat bëra jo mirë, ka gjërat bëra dhe keq. Ka maskarej, ka servilat, ka poshtër, ka hajduta, pa tjetër. Por ama sigurisht që ka bilans shumë pozitiv. Absolutisht ka bilans. Kjo qeveri, pa e kam fjallën për 8 vite qeverisje, sigurisht që ka bilans më të mirë në gjithë qeverit pas 90-s, po themi. Dhe në fund, qytetarët nuk vendosin, apo nuk e hedhin votën në një kuti me pritshmërit, që ka një kuti aty votimi, mbi pritshmërit individuale. Kutit e votimit janë PD, PS, LSI, këto janë zgjedhjet. Dhe në mes këtyre zgjedhjeve, unë gjykoj personalisht, që më i qartë, ai që krijon më qetësi, ai që ka dhënë prova që bëhet punë, që në çdo sektor, në çdo fushë të jetës ekonomike, shoqërore, është ndërhyrë me themeli dhe ju një dëshmitarë si ish ministre e kësaj qeverie, po e flas si në këto 8 vjet, është Edi Rama. Pra është ai që ka profesion Edi Rama. Dhe ai ka një bilancë, absolutisht që ka, sepse qeveria shkon zgjedhje me bilancë, nuk krijon frymë. Pra qeveria kërkon stabilitet dhe shkon me bilance, pra më shkon me shifra, shkon me punë të bëra. Ajo që krijon frymë është opozita, pra është ekskluziviteti i opozitës për të krijuar frymë. Në që të krijosh frymë, duhet të kesh ide të qarta. Nëse ju s'keni ide të qarta se si do shkoni akoma, pra një të paqartë si do shkoni nga pikpamjet taktike, si mund të krijoni ide të qarta mbi alternativat për të dalë ballë një kryeministri i cili ka 8 vjet qeverisë, i cili ka prova dhe ka bërë. Po ti ritesh 2013, ndjes fjala që ndër. Po ti kisha parasysh fakt. 2013 u krijua fryma. Po nuk është se u krijua programi, se programi është pjesë e frymës. Absolutisht kishte program. U fituan zgjedhjet, pastaj u punua gati më mend na gjinasnu me Ilirbeqen, që u punua gati 40 ditë, për ca gjëra s'ran dakord, pastaj ran dakord shumë pas zgjedhjeve. Nga Zori punuan me për shëndetësinë falas, LSI-ja ka qenë kundër, mos gaboj, edhe për taksën progresive, me sa më mend ka patur, nuk kanë qenë totalisht dakord, ka pasur diskutime. Pra ideja është që borxhi, niveli borxhit, pra ka pasur pika të forta debati atëherë, po pastaj me kompromise u kaluan, pse? Sepse ngelim muhabetit e thyrja këmbëve, me thonë vërtetën. Pra iku Berisha, më mend Metën atëherë, Zoti Meta atëherë që thoshte te KQZ-ja që ishte 4-0, tha as nuk do të çojnë fare antar të KQZ-s, sepse s'kishte nevojë, se ishte çështje frymësh, por dhe këtu ju jap edhe juve drejt, ja kaloj topin Klajdes, në fakt ishte çështje shifrash. Pasi do të bëj korrigjim. LSI, nëse bashkojnë shifrat bashkë, nuk ka matematik, nuk ka aritmetik. Që e mund atë shifrë. Nuk është thjesht ajo, sepse u provuan pas zgjedhjeve që mund të fitojë edhe pa LSI-n. Pra referuar shifrave flas. Sigurisht që para zgjedhjeve nuk ishte sigurt. Dhe kjo bëri që Rama garantonte fitore nëpërmjet një marrëveshje. Por shifrat më pas treguan që edhe nëse do ishin pa LSI-n, referuar këtyre shifrave, se në fakt ishte sistemi elektoral i tillë që ishte çike vështirë me nda, por referuar llogaritive numrit votave dilte që PS-ja merrte 72-73 mandate. Po pavarësisht asaj, kur po flisja për frymën, nuk e kisha fjalën thjesht për program. Programi është një nga elementet që por fryma është kryesisht besueshmëria. Pra besueshmëria që ti krijon qytetarëve, që ti je më i mirë se sa ky tjetri që është në pushtet. Dhe në fakt, në 2013 u kriju ky besim nga Partia Socialiste, pastaj edhe LSI-ja, që ju bashkëlidh, u krijua ky besim dhe nuk ishte me ato këto duhet korrigjuar, nuk ishte me teorinë e thyrjes këmbëve. Pra nuk ishte kjo sjellje opozitare që është sot.
Pra që protesta pa fund, protesta për gjithçka, protesta me dhunë, sharje, pushtyma në ajër, goditje, pra thjesht për dobësuar kundërshtarin. Jo, ka pasur edhe idera, ka pas edhe bashkëpunime, ka pas edhe rrafje shpatullash, pra ka pas sjellje të cilat nuk ishin kështu tip Gattuso, ka pas edhe sjellje që i linë të kuptojnë qytetarë që do vinë një pirlo me ide për të ndërtuar një lojë fituese. Ndërsa kjo që bën opozita sot, jo sot, po e kam në këto 4 vite po flasim, është e tillë që në gjykimin tim nuk e kryon këtë besueshmëri. Pra, fakti që harxho kohë pafund se si do shkohet në zgjedhje taktikisht dhe nuk bashkon aktorët, ndërkohë që duhet ishte ndryshe. Pra, pushteti për shkak interesave nuk sjellë përçarje, pushteti për shkak të lodhjes, le themi, do krijonte përçarje, konsumimi do krijonte përçarje. Ne jemi në skemë ndryshme, pra pushteti është unik, i unifikuar, pra ka një zë, ndërkohë që në opozitë dalin lojtarë të dorës parë të opozitës, dalin me parti në vete, pra nuk arrin kryetari sot i opozitës që të bëjë bashkë njerëzit e tij. Ndërkohë që s'ka çandan në këtë moment. Pra sot ka thjesht ç'a bashkon, sepse